KPM atje, Këshilli i Medias. Komisioni Pavarë i Medias, të cilët i kemi ftuar, po nuk kanë ndalë. Komisioni Pavarë i Medias, dhe nuk i di, nuk i di me nene, me kode, me që kanë atje të regullume, po e di nisan që është shkelje rënë etikës, publike, dhe në këtë rast, domethënë, nuk e di çfarë mund të jenë mosat me vetë faktin që është hap rast në polici edhe në prokurori, domthonë çështja është serioze. Edhe këto sigurisht që e din edhe Valoni se është njëri me përvojën media. Dhe e dim që të gjithë. Dhe tash, çfarë duhet me bë? Unë mendoj se kërkim folja në këtë rast nuk mjafton. Ai njeri i cili e ka sulmu atë zonjë, atë zonjë, domthonë ai duhet suspenduar. Në kuptimin që i thoni ju duhet përjashtohet me automatizëm. Dhe e dyta nështë asu dosht hish me prit votimin e shpis, por dosht me automatizm vetë shpia ko besoj qatë drejtë si pas kontratës, dhe zdyti ajo zoja tjetër, që i rinë në kra, dhe thot e kam meritu, ajo po ashtu duhet penalizohet edhe përjashtohet. Por arsye se ajo del publikisht dhe e promovon dhunën shumë ma keq, se so ati që i ndodhë. Se ne jemi qenje njërzore, në mundet me në ndodhë një shpërthim që thuhet, mirë po, me thonë drejten, këto duhet mu penalizu. Se së mundet dryshe, nuk mujmë, këto me debat, nuk mujmë me zgjidhë. Këto mujmë me zgjidhë vesh me mosan dëshkuse. A qështjën e vetonit, që e ka shtu vetonit, do ma honë, është qështje edhe e debatit, po kështë që mund zgjidhët me debat. E shalom, vetëm që ti me më shkur të bëjmë më interes.